Në vazhdim të programit tonë do të flasim për meraklit e bicikletave dhe për një gard të cilën e kam planifikuar për këtë vikend. Të gjitha detajet do të na japin të ftuarit tanë të cilët i pres në studio. Do të vjen në studion tonë Berat Rakovica, udhëheqës i grupit, dhe Gazmir Roac, drejtori antar i bordit të meraklit e bicikletave. Përshëndetje. Faleminderit shumë që ardhët. Mirë se ardhët. Përshëndetje Gazmir, mirë se erdhët. Ardhët me bicikleta sot, apo? Jo, sot me vetur. Me vetur? Sot me vetur, kena pos pak inspektimin e zonës ku kena me bo garen dhe nuk ka dorës, pa tjetër. Okej, e kuptoj, pra në njëherë është e pashmangshme, apo jo? Pa tjetër, kur të kemi e krypu në dishka, që pa tjetër të vinë me pos materialin në vetur, dhe të me vizitu me vetur. Po për ndryshe, jo bicikleta ti keni zamëra? Për ndryshe, ditë vetë punës, ditë vetë javës, edhe gazë edhe në me bicikleta. Tasha, po vështirësohet, le them, ngazja bicikletave me afrimin e stinës e ditëve të ftohta, apo për juve nuk ashtë? Dej, tash nuk i kena po këtë efekt. Po, se dhe ka qenë shumë koha e mirë. Po, ka qenë koha kogja e mirë, dhe zakonisht, kur është shi, është pak ma probleme, dhe në kryojt një farë lovë që një farë frike, që mos për rëshqet bicikleta, po në rastet tjera dhe që ftoft, i kena tesha, tjena të pajisë, nuk është telosh. Para disa javëve në emisionin tonë kemi pasur meraklite e kerrëve. Grupin që... Shoki kemi, edhe ata, shoki kemi. A i keni shoka, e? S'keni hatë në mbi. Luftë kërësore e kemi. Apo, i kena debat me ta, për që shqip. Atyre dhe të të mundësisht veturën edhe dy hapa, nuk është të mundën pa veturën, ndërkohë ju jeni meraklite e bicikletave. Si nisi ideja për grupin? Ideja ka njësë para shumë viteve nga Berati edhe disa shuk të tjerë, Valmiri, Arjani, më sa kujtaj. Por hovin matë madhë si grup e kemi pas kër filloj pandemija. Po. Edhe në kodrët asaj fatkesie që në ndodhë edhe si Kosovë, njerëzit u vedisu shumë a shumë edhe e panë si mundësi matë mirë që me bo sport, rekreacion, me i ka ti presioni psikik që randodhi me rastin e pandemis dhe izolimit që e përritum të menjeshëm. E po ashtu ishte dhe një mundësi e mirë që policia nuk të ndalon të në momente kur ti ishe me biciklete. Kishe një farë lirije të kurzuan, që ose me thonë. Aty kemi fillu një rritje të madhe dhe brenda një vitit në rritjet sociale, si të mos në Facebook tashme jemi mbi 25.000 antar, pjesa me madhe janë të Prishtinës, por kemi edhe jashtë Kosovës, Shqipëris, Macedonisë, edhe tash këtë garen që kemi të djelen, po e shumë që kemi shumë antarë edhe nga Shqipëria dhe nga Maqedonia që në ndemru me ardhe në Kosovë të djelen në Prishtinë. Ishtë një mundësi e mirë si grupë, jo vetëm për rekreacion, por edhe për shëndet, për drimi bicikletës, për pos këtë në dy elementeve, na si grupë jemi të punu shumë edhe në avokim me institucionet qëndrore dhe lokale, për të përmisu infrastrukturën rrugore, për të përmisu kushtet, e po ashtu përpunojmë edhe ngritin e vedijes, sidomos të ngazve të mjetët motoriket, maraklive të kjerëve dhe të autobusave, gjdo mjetët motorik, në mënyrë që gjithë duemi me kuptu edhe ata sidomos të veturave, të mjetët motoriket, që bicikleta është pjesë e trafikut. Janë barabartë. Bicikleta nuk është pjesë e trotuarit. Trotuari është përkëmsort. Dhe në kuadrët gjithë kësaj farë qështje të infrastrukturës dhe të levizjes, duhet me pas parasysh që këmsori është i pari, pasaj vinë bicikletat dhe mjetet e tjera motorike, plus tash kemi edhe një farë lojgare edhe me këto skuterat elektrik, në kanë hynë teren, edhe po është një farë sfidë. Ne kam pru punë në ngushtë. Po, është sfidë e madhe. Ata janë grupë në vetë, ja, po jo, nuk... Ska diqka formale, nuk jem kryu endë si grupë formal. Jo, bëjsh akua, dhëtët, nuk janë as të bicikletat, as të makinat. Vëdojnë si bletat, janë, është si bletat. është pak e rëzikshme, është pak e rëzikshme. Si del djele atave që ishe Po, nëse infrastruktura për bicikleta përfundohet mirë, ashtu si që duhet në për qytetet tona, atër ajo është mundësi edhe për ata me shfrytëzu. Në kom pas rast gjatë këti viti me vizitu disa qytetet evropiane, kom pas që këto skuterat me rrymë e përdorin infrastrukturën e bicikletave, në mëni përdorin shtigjet. Kjo është e mirë, në mëni që ka siguri edhe për ata. Për shak se fatkesisht për a disa muje kemi pa disa raste aksidentit të këtyre personave deri në vdekje. Shushë që minimumi minimumit, si për një qiklist, ose për një gasës të një pajisit tjetër elektrike, është helmeta. Po, helmet nuk do të ishte një të dilet me trafik. Nuk dilet, e vërtet.
Ndërkaj që pra përmendit pandemia ka ndiku që me u kriju dhe me marë hov, le them, përdurimi i bicikletave. Në ato kohë e thate dhe jo ka qenë lëvizja shumë e kushtëzuar dhe është folur ndoshta më shumë se sa kur edhe për mirëqenjen edhe psiqike, por edhe shëndetësore dhe ajo që ka është rekomandu edhe nga mjekët specialist të infekcioneve dhe të tjera të sëmundjeve të cilat përcilleshin me COVID-in. Aktiviteti fizik ka qenë një prej kryesorve që është rekomandu dhe biçikleta. Jo vetëm fizik, por edhe psikikisht. Fatkesisht në sistemin tonë shëndetësor ende nuk kemi sistem të trajtimit të psikologëve për familjet tona, për njerëzit tonë. Kjo është një fatkesi, unë do dëshiroja që në të ardhmen e afërt institucionet tona kujdesen shumë edhe për këtë element. Domthonë, ne jemi duke dalë prej një pandemie dhe një farë presionit madh psikik që kemi pasur, dhe kjo natyrisht që ka lënë dëme të mëdha në sistemin tonë nervor. E bicikleta përpas aktivitetit fizik ka ndihmu shumë edhe në aspektin psikik. Pra atë kosa ke dalë 1 orë, 2 orë, se 3 orë, ti ke qenë komplet jashtë konceptit asaj që apo ndodhë me COVID-in, me smundin, me infekcionit e ndryshme, edhe pastaj edhe ka ndihmu që përmes socializimit, shoqërimit, me shok, me shoqni, ti për një moment nuk i koncentru të dëmët që i kryon. Të rrethana që po dhe, edhe rastet e vdekjeve që na kanë ndodhur për familjet tona kanë qenë të rënda shumë. Kështu që bicikleta ka pasur edhe këtë efekt, mendoj shumë të rëndësishëm. Sidomos te grupi jonë që kemi qenë çdo ditë në çdo vend Kosovës, në çdo qytet, në çdo fshat, na kanë ndihmuar shumë edhe në këtë aspekt. Dhe tani po jemi në praktikë një gare apo jo? Një gare e cila është e planifikuar për të dielën apo jo? Po, për këtë dielë është. Faktikisht edhe sot është koha e duan për me mujt me bë aplikimin online, kur do që është interesu me marë pjesë. Pastaj sot në ora 21 mbyllet drejta për me apliku. Po, dhe 2 orë. Kështu që i bëjthirë gjithve, edhe atyre që nuk marën pjesë në garën, me ardhë dhe me presjellë garën, moti do tjetë i kthjellët i ftohtë në Gërmi. Në Gërmi. Është nisja dhe ajo qendra kryesore ku kena menajt une që s'marë pjesë në gazë, që në apë e organizatorë nuk marën pjesë në garë. Këra me ne këtu në fillim të këbazen e Gërmis, taj parkingu atë, që që i bëjt thire gjithë qytetarëve që mos me vizitu Gërmin prej orës 10 mëngjes deri pas orës 3, sepse do tjetë mbyllur për vetura, pasi që e kena një aktivitet. Për këta aktivitet e kena përkrajnë e Komunës Prishtinës, e cila në ka përkrajnë dhe financiarisht, edhe tash me pëlqime dhe me disa ndihma tjera. Besoj që kena me kalu mire dhe besoj që është shumë qyshta dhe gazi javlen me cik këtë pjesën e vizita nga jashtë, sidomos nga Shqipëria, jenë dikon rrëth 35 mësafer që i kena akomodu në vilat e Gërmis. Jenë 13 vila në Gërmi që nuk shfrytëzohen, fatkeqësisht jenë duke vetë shkatëru pre shkak të mos përdorimi tyre. Tashmë kena vendosë që prej këti vit të gjitha aktivitet që të bojna në Gërmi, ato me qenë në shfrytëzim të sportisave. Sot bile e vizitova atë pjesë, është këgja e vlenë me i qua ato dhe me vizitu, sepse dijet në qytetë që është të lovi për vetura, nuk kanë edhe nëse vinë me vetura, nuk kanë ku me i parku. Kështu që besë që kanë me kalu mirë, të shtunën dhe të vinë dhe të akomodohen aty, pas të e djelën është gara. Kush janë pjesë marësit, praj, qëfarë kanë qenë kriterit për të bërë pjesë e kësaj gare? Kriterit kanë qenë me qenë qiklist, me pas helmetin, me pas bicikletin, edhe me hanë plus 6 majtë. Që të kanë qenë kërkesat kryesore për neve për me mujtë me apliku, edhe postaj tjerat vinë, i kena vendos një farë loja regulore kur të vinë atë kur të marë i numënin, postaj o të regojnë atë regula që të mujtë ka në sportiv, që është me respektu pjesëmarësit në garë, sepse da dhe ka shumë rëndësirë një farë lej kulturë mes ciklistavë, që mësë mështu, mësë më lëndu, sepse aji startet, aji finishi, zakonisht është euforik për neve shqiptarëve, dhe minerë bojmë të rëdin, me nga në fillim edin, me i kalu, që që këra me dha një farë lej instruksioni që është zhvillohet garët, të shtunën këra me pas një lëshim të lirë, dhe mëhon me qiklu nga dalë, në ato shtegje, vetë me pas që është tereni. Dhe është hera parë që organizohet një diçka e tillë? Po, për herë të parë në Prishtinë organizohet një gare të tillë, edhe ka shpërblime kogja të mira, 300 euro, vendi parë, 152, kështu 5 shpërblime për meshkuj, 5 për gjinin femnore.
edhe besoj që kjo edhe nxit pak më shumë më përdor bicikleta malore, nxit që ata që nuk kanë përdor dietar bicikletë me konsideru, sepse ne nuk do ndalemi vetëm me këtë aktivitet. Do i shoh mundësi të i falenderoj këto sponsorat që e kanë përkrahur aktivitetin. Që vitin e arshëm, fillim vitit të arshëm, me pas prapë edhe një garë tjerë, për shpërblimin me hanë edhe matë mëdhaja. Për shta besoj që kjo ka me hanë vetëm një nismë, e kena me vazhdu të i rrishmime, pse mos me shku që imi 1.500-2.000 euro për venin e parë. Kjo kishë me ngrit në nivel të Kosovës atë interesin për përdërin të bicikletës, edhe për sport, jo veç për rekreacion, po edhe për sport. Ndërkaq në, në grupin në Miraklit biciklave, ko apetsoj bicikla dashës nga gjithë teritori Kosovës, apo jo? Po, shumica janë nga Prishtina. Je shpërndar, janë. Po, shumica janë nga Prishtina. Ne kemi po ashtu edhe disa deg të grupit në për disa qytetet e Kosovës, në Prizren, në Pej. Kemi disa kontakte, ose si pika kontakte edhe në qytetet tjera, në Ferizaj, në Gjilan, në Gjakov, në Deçan, është një grupi qiklistëve. Mitrovic po ashtu kemi Vushtria, është e mbulume, Podujeva është një grup shumë, është Lapi Bike. Paka shumë i shpëndajmë po, në gjithë teritorin. Kemi dhe mëndë partner, si që është Lapi Bike grup në, në Podujev, është partner joni direkt dhe bashkëpunëtor joni, kështu që zakonisht nisi grup gjithë djele kemi ditën kur dalim me biciklet, para prakisht përgatitet në gjarja në, në rrjetet sociale, dhe pastaj antarët tanë që janë të regjistruar, marrin pjesë. Mos harrojmë se ne kemi edhe një proces regjistrimi të antarëve, dhe gjithë ata që regjistrohen në, në webfaqen tonë ose në Facebook, është një, një mekanizëm i thjeshtë më regjistru, pa isen me një kartel identiteti dhe me pasaj çdo event që organizohet prej neve, që ka të mbulum me ushqime, pije, ngjarje të ndryshme, atëra ajo kartelja garanton pa pagesë pjesëmarrjen e ciklistëve. Është më rëndësi që përpos bicikletës si sport, tritë e Kosovës me u grumbullu edhe në aspektin vullnetar, edhe me kontribu edhe në aspektin vullnetar, edhe jemi bo pjesë shumë nismave në Kosovë. Tashmë po bëhet komunitet. Absolutisht, edhe jemi pjesë shumë nismave humanitare në Kosovë. Vitin nga lumë kemi qenë me Komitetin Olimpik për fëmijët e prekur nga leukemia, me klinikën onkologjike, kemi marrë pjesë në atë aktivitet. Kemi qenë edhe për çështjet e kancerit të gjirit në Prizren, në Prishtinë po ashtu. Jemi të mundu për pos sportit si rekreacion me kontribu në shëshri edhe në aspektet humanitare. Humanitare dhe sociale. Edhe një element që është shumë i rëndësishëm, ne nuk jemi në docë të ajrit, jemi pjesa më ndishme edhe më rëndësishme mbrojtjes e ajrit edhe të ambientit, kështu që mundohemi që me promovu edhe politikat të ekologjike, të politikat që e ruajnë ajrin, ambientin edhe ndihmojmë në këtë farë problematike që e kemi sidomos në Prishtinë. Kështu që përdrimi bicikletës e ndihmon po ashtu Prishtinën shumë a shumë të shlirohet edhe nga ndotja që e ka sidomos pas dite. A jeni të kënaqur me numrin e pjesëmarrësve që kanë aplikuar deri më tani, se thamë jemi në prag të përmbylljes së mundësisë së aplikimit, po edhe në përgjithësi me numrin e biciklistëve të cilët bëhen pjesë e grupit? Faktikisht i kalojmë për shmerit, të fillu për i garës, i kanë kalu targetin tonë, përveç të këfemna që është një numër pak ma i vogël. Për ndryshe, në grupë pashtu i kalojmë për shmerit, pasë që unë jem menager i rritëve sociale dhe i analizoj këtu ka që shumë, kena pas një rritje të madhën gjatë pandemis e që në kanë ndihmu pas taj edhe pas pandemis, sepse, po me mbajt edhe me rritjat gradualisht me shku të rritë. Momentalisht në Facebook jemi mbi 25.000, në Facebook grup jemi mbi 30.000 ciklista, ose për krasë të ciklistave, gjë që për neve numrat nuk jemë problem, dhe mami, është jashtëzakonisht shumë e madhe. Momentalisht në Prishtinë është mbi 7.000 ciklista janë të antarësumë, kështu që kjo numër na bën ma komod edhe mbajtjen e garave, edhe sigurimin e sponsorave për gara, edhe ne pat atë mundësin atë luftin që me pos edhe aktivitetet të ndryshme, për shumë, javën e kalume e kena përuru edhe të këparku të këbashës, është atë një pist që e kena bënë në bashkëpunim me komunën e Prishtinës, e kena projektu edhe është në Gjyros, është një zu për shtek të bicikleta për të rinje, për fillestarët, për fëmijët të shkollave të mesme, të tërta, të mesme të larta, kështu që
të gjitha ta që dojmë e përdor, është papagesa e hapsin, mund me shku është pisë mbi 300 metra e gjatë, mm-hmm. me ndërprerje me teren zigzag edhe uli ngritje, kështu që jena të përru, në tëna drejtimet po mëndohen që është ta dhe gazë edhe në gjithë shka me prej kapak edhe me kon pjesë e shëshnis, pjesë e komunitetit, mm-hmm. edhe me kontribu ato ku e shumë që mëna me bo di shka mirë. Shpresojmë që sa më shumë të largohemi nga ndotësit e ajrit edhe të ja kushtojmë vetës sa do pak ku edhe mirëshenjes tonë edhe psiqike edhe fizike përmes bicikletave, edhe shumë suksese edhe juve me garën e së dielës, suksese garuesve, edhe shpresoj që do të kemi mundësi të flasim prapë edhe për të tjera arritjet me të cilat ju punoni. Faleminderit shumë, ishte shumë gratë që kisha në studio. Faleminderit gjithashtu. Ishte kënaqësi edhe që ndam bashkë të pasdites, të nderuar shikues, do të jemi bashkë sërish të hënën me të tjerë të ftuar, të tjera tema, kështu që ju vazhdoni të jeni në shoqëri me programet e RTK-s, paqë një vikend të këndshëm. Miropafshim.